e të brëndshme, një përplasje mes republikanëve, Kina do të përfitoj nga rasti dhe do të tentoj të gëlltis Taiwanin, pra ta sulmoj Taiwanin, në momentin në një pik të dobët të Amerikanëve, edhe pse ka thënë që mund ta ketë projektuar tek planet e saj mësymjen e Taiwanit nga viti 2027, jo, Kina po përgatitet për një moment dobësi Amerikane që të veproj atje. Dhe është në interesin e saj që pavarësisht narrativës e saj pajësore dhe se çështjet duhet të zgjidhen me ndërmjetësi, me dialog, me paqë, me diplomaci, Kina po pret që Amerika të konsumohet në lindjen e mesme, të pres që të konsumohet në Ukrainë, në mënyrë që t'i shkojnë dhe tensionet në Amerikë, të bëhen gjitha këto bashkë dhe ato të kanë në Taiwan. Ta përfundoj me planin e Trump që është zbuluar të paktën nga prestigjioza Financial Times, disa prej këshilltarëve të tij janë shprehur që nuk ka shanse që Ukraina ta ndërsohet në NATO, ndërsa flasin edhe për një plan, sipas cilit Donald Trump, me të rikthyer në krye të shtëpisë së bardhë, është gati për t'i dhënë fund luftrave si në lindjen e mesme dhe në Ukrainë. Po, e vërteta është që t'jemi të qartë për njerëzit dhe t'i bijem shkurt, sepse kjo është një emision vete kjo që sa po the. T'i bijem shkurt, kushdo që t'vi në shtëpinë e bardhë, edhe Kamala Harris, edhe Donald Trump, është një Amerikë tjetër ajo që i merr vendimet. Këta nuk janë këta ata që vendosin gjithçka. Këta janë në punës të shtetit Amerikan. Produkti që do të vijë nga zgjedhjet dhe historia ka treguar që në kohërat dhe në periudhat kur ka në periudhën kur ka qeverisur Trump, Amerika ka qenë e linjës, nuk ka zero luftë. Po. Nuk kishte. Dhe ashtu rezultoi. Ashtu rezultoi pavarësisht se e nxehu situatën në momentet caktuar, në momentin kur, kur e bëri gati, sepse shkoi edhe tha do të kalojmë ambasadën nga Jeruzalem, nga Tel Avivi në Jeruzalem. Pra, kjo ishte situata. Çështja e Trumpit është që ai ka thënë që do të gjej paq dhe do të merret vesh me Putinin dhe me lindjen e mesme. A do të jetë ai vërtet në gjendje, pra, në këtë moment ku gjendet bota, që të mbrinë një formulë të tillë si premtim elektoral, elektoral duket i mahnitshëm. Dje ishte, pardje ishte në Michigan, ku bëri takim me muslimanët e Michiganit, pasi atje kërkohet, pra Michigani do të jetë një nga zonat që do të përcaktojnë dhe vota e muslimanëve mund të përcaktojë fuqimisht dhe i premtoi atyre që do të ketë paqë dhe do të ndalet lufta. Si do ta bëj? Pa. Nuk e ka thënë si, sepse në këtë ekuacion janë shumë të panjohura të cilat nuk i nxjerrin llogarit. Donald Trump në mendsinë e tij, përveç se një personazh karizmatik, është një biznesmen në thelb. Dhe një biznesmen zakonisht mund t'i ndodh që mund t'i ofrohen oferta, qoftë nga Putini, qoftë nga lindja mesme, qoftë nga Kina, të cilat ati i duken si kur po i shërben, por në fakt mund t'i shërbej pa dashje edhe armiqve të ti dhe kundërshtarve të ti. Por nga ana tjetër, në qoftë se Amerika e shikon që në 4 vite të ardhshme do të ketë një narrativ qetësuese për planetin që të mbështjellë ajo, të mbushë ajo mushkërinë, se është konsumuar, është lodhur, ka humbë kaq shumë miliarda edhe në Ukrainë, edhe në lindjen e mesme, dhe mos tarrojmë ndonjë gjë tjetër që është shumë e rëndësishme. Makineria që po sjell Trumpi në pushtet, përveç teorive deep state i këto historitë, është Elon Musk. Elon Musku, një nga këshilltarët e tij, nëse kthehet shtëpinë e bardhë. Ai po e ndërton, pra i ka vënë gjithë X-in në shërbim, gjithë. Nëse Elon Musk e ngren, Elon Musk është po ai i cili e rrezon. Është po ai i cili do të diktojë një pjesë të narrativës së Trumpit. Pra, kjo dyshe do të jetë shumë interesante nëse vjen, sepse do të shohim zhvillime të jashtëzakonshme. Por do të shohim çfarë posti do t'i lërë Trumpi, se thashë që do të jetë pjesë administratë të stime do të jetë, megjithatë vetëm për të parë. Por ai është një mega makineri që po prodhon
dhe po projekton ardhjën e Trumpit në shtëpinë e Bartë. Është Elon Musk me fuqinë e tij të frikshme. Dakor, 7 ditë kanë dispozicion edhe Harris edhe Trump për të bërë fushat. Faleminderit shumë zotë Osmani, do të shihemi se ditë interesante do të jenë. Faleminderit. Është e kënaqësi.